الأصل أن المسلم يتطهر في بيته، يعني يتوضأ ويخرج جاهز للصلاة من بيته، يعني لا يؤخر الوضوء إلى المسجد. Në esencë, muslimani duhet ta merë abdestin në shtëpinë e vetë, mëse vënaj të dalë prej shtëpisë pa pas abdest. Jelbes ihsen e thjab. I vesh robat më të mira. Jamshi au jarkëb, wal meshi afdhal. Mund të ecë, mund të shkaj për mes do një mjetë të transportuas, mirë, po ecë ashtë me mjetë. Jamshi ila lmesit, do në harwala, do në të shmirë, rafi sot. Kur të shkanë gjami, shkanë me qëtësi, duke mas ngritë zërin, duke mas u përvjele, kështu me. Idha wasala ila lmesit. Kur të arrinë në gjami. Jadha atë dunja kharig e lmesit, la jetë khulbet dunja ila lmesit. Kur të futë në gjami, dunjan e lënë mbra pashminës, nuk futët me dunjan e me... La jabi u ishteri fë lmesit. Nuk shetë dhe blenë në gjami. La jabhat anë lë ashjal më fkuda fë lmesit, man në vajtë dali me thërën saa më fkuda o shemin hadhe. Nuk i kërkan gjërat e humbura në gjami, për shambli ka humbë ora ose diska në gjajshme, nuk e kërkan ata në gjami. Istikdem al gjewal, indana jaftih fë lmesit, al YouTube, me thërën vasalat të wasur, hadha bejt min bujutin la, labud an نجعل له حرمه po ashtu për çështje dunjas është hapja e kanaleve sociale në xhami siç është YouTube të ngjashme nuk e bëjmë don xhamin vend dunjas është vend adhurimi تقدم الرجل اليمنى عند دخول المسجد واليسرى عند الخروج kur të futesh xhami futesh fillimisht me këmbën e djathtë ndërsa kur dalësh dalësh me këmbën e majtë تقول الدعاء الوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم في الدخول والخروج E thua lutin që ka orë në sënet kur të futesh gjami dhe kur të dalë shpej gjami. Idha dëkhalt ila lmesjid, të të qaddem, idha anë të rajull të të qaddem ila sëfuf e l'ula, war anë nisa e të akharu fi akhir sëfuf, au fi musëlle në nisa. Kur të futesh në gjami, mundohesh që të falësh sa më pranë imamit, sa më afer imamit, në safet e para, ndërse nëse e grua, atyre falësh sa më mbrapa. Idha s-salat u qimet, yani l-imam fi s-salat al-an, të kabbir takbirat al-ihram, Allahu akbar, wa tadkhul ma' l-imam fi ay hay'a yakun 'alayha l-imam, qa'im, raki', sajid, jalis. Nëse futesh në xhami ndërsa imami ka fillu namazet, atyre të lidhesh me imamin në atë pozicion që është ai, qoftë në këmbë apo në ruku apo në sejdë. Idha wajadt adrakt al-imam qa'iman aw raki'an, tuhsab lak hadhihi ar-rak'a. Nëse imamin e nxën duke qenë ai në këmbë apo në ruku atyre atë rekat e ke nxën. Wa illa taqdi hadhihi ar-rak'a ba'da an yusallim al-imam. Nëse arrin më pas atyre e kompenzon këtë rekat pasi që t'i jap selam imamit. Idha dakhalt ila al-masjid wa as-salat lam tuqam ba'd, madha tasna? Nëse futesh në xhami dhe i kamete ose nuk ja imami ende nuk ja ka filluar namazin atyre çfarë bën? Tal'a fi telefon. Luan me telefon? Tanzur ila asdiqaik au tanzur ila al muadhdhin au tanzur fi as-sa'a la hadha 'ayb. Shikon në orë apo shikon tek mesht apo mirësh me gjërat kota, është kjo në rregull? Të taqaddam wa tusalli rak'atayn, imma tahiyyat al-masjid au idha kan li hadhihi as-salat sunnah qabliyah tusalli as-sunnah al-qabliyah mithl ratibat al-fajr rak'atayn. Në përkundrazi nuk mirësh me gjërat kota, po çfarë bën? I fal dy rekate për shëndetit xhamis, ndërsa nëse është ai namaz që ka sunet para saj, namaz që është sunet, atyre e falë sunetën, si që është dy rakatët sunet para namaz së sabajt.